Përshëndetje. Në episodin e këtij podcast do të flas me shqiptarin më të famshëm të Madridit. Ai është neurokirurgu shqiptar Kita Sallabanda. Doktor Kita, faleminderit. Më vjen shumë mirë që të takova më në fund. Kënaqësi që un jam këtu me juve dhe kënaqësi për gjithë ekipin të mrekullueshëm që ka ardhur deri në Madrid për të bërë këtë takim. Nuk është të sakrificë të vish në Madrid, madje që nga aeroporti, në metro, në taksi, kemi dëgjuar muzikë. Edhe po mendoja, më që do të flas me një neurokirurg, e di që nuk është pjesa e parë e punës tuaj, e profesionit tuaj, po dua të di çfarë i shkakton trurit e njeriu, se ju jeni doktori trurit, të dëgjoj muzikë, të shoh ndërtesa të bukura, të shoh njerëz të qeshur. Si këtu në Madrid. I drejtohen mendime të bukura. Shiko, truri funksionon në bazë të disa qendrave. Ne kemi në gjithë trurin ton kemi qendra që nga të cilat komandohet gjithë aktiviteti. Po jo vetëm aktivitete fizik, edhe aktivitete emocional. Në qovë se neve jemi në i vënd, ose jemi në i moment që digjoj muzik, zhvillohet në trurin ton një qëndër, që është ajo qëndër relaksuse. Gjithë atë informacione që merë ajo qëndër e trurit të muzikit e bën që trurit të relaksohet, që gjithë njerëzit të relaksohet. Pasaj ka tipe muzike, sepse po të jetë një muzik acaruse, një muzik që është e shpejt. Jo, ishte muzik klasike, po, bukur e lehtë. Po, pandaj them që ajo e bën që trurit të qetësohet dhe merë vetë truri, fillon në një proces të qetësimit, të relaksimit dhe të menduar gjëra të mira. Gjëja e parë që mendon kur vjen në Madrid është kjo, energjia e mirë, ose përdoret shumë tani termin anglisht, vibe i mirë. Pse janë njerëz kaq qeshur madrilenët? Sepse Madridi është një nga qytetet, kryeqytetet e Evropës që ka më tepër diell. Është një qytet open, qytet. Njerëzit janë njerëz, sidomos madrilenët janë njerëz të me mendje shumë të hapur. Janë njerëz që krijojnë shumë shpejt kontakte midis tyre, por edhe me njerëz që vinë nga jashtë. Shiko, Spanja, në krahasim me shumë qytete europiane ose në shumë shtete europiane, mund të jetë çike për afërt me Greqinë nga mënyra se si jetojnë spanjollët. Spanjollët jetojnë i jashtë dyerve të shtëpisë. Jetojnë në rrugë, në bare, në lokale, në kinema, në teatr, në gjithë ato sallat e koncertit, domethënë jeta e spanjollëve bëhet jashtë dyerve të shtëpisë. Është shumë rrallë që të shikosh një spanjoll që të ftojë për darkë ose drekë në shtëpi, domethënë kanë më gëzueshëm të ftojnë të dalësh për jashtë, të pish atë që quhet aperitivin, pastaj të shkosh të tash drekën ose darkën dhe pastaj të dalësh nëpër qytet. Si e shpjegon, e kanë ADN këtë apo është një kulturë që e krijoi një mbret i caktuar, një periudhë e caktuar e jetës këtu? Shumë interesante si pyetje. Unë mendoj që është kulturë mesdhetare, se prandaj e krahasova me Greqinë dhe Greqia për mendimin tim, me sa e njoh ka një jetë jashtë, njerëzit janë jashtë qytetit, jashtë. Po, në kafene dhe ata. Edhe nuk di ta shpjegoj domethënë, por më duket rgjaku latin. Rgjaku latin, gjaku latin në përgjithësi është ajo që i bën njerëzit që jenë më të gëzueshëm, më optimist, më të qeshur, më të kontaktueshëm, të ndërthurën me njëra tjetrin. Gjaku latin është shumë i rëndësishëm. Ndihesh me fat që ke gjak edhe spanjoll, se ju nuk jeni vetëm shqiptar, ju jeni edhe nga fshati mamas, që është spanjolle nëna juaj. Ndihem me fat. Shiko, nëna ime, mamaja ime thoshte që gjithmonë thoshte që ajo kishte menduar që përzierjet, shartimet, si thuhet, midis racave ose popullsive të ndryshme gjithmonë do të nxjernin, domethënë një produkt më të mirë. Ajo ankohej që produkti nuk ishte kaq i mirë, sepse mendonte që do të ishte më i mirë nga kombinimi i një spanjolle me një shqiptari, por mendoi që jam e fat. Po si e priste nëna juaj? Si quaj? Margarita. Margarita, emri i bukur. Margarita Diaz, Gregoria Margarita Diaz Vicente. Gregoria Margarita, sepse gjithmonë spanjollët kanë Gregoria, që është emri i bautizimit, Margarita që emri i saj, Diaz është emri i babaj dhe Vicente që është emri i nënës. Po ta shikoni dhe unë kam emrin Kita Sallabanda Diaz. Sallabanda është emri i babait dhe Diaz është emri i nënës. Domethënë ne kemi kombinim të dy emrave. Si u njeh nëna me babain? Histori shumë e bukur. Histori shumë e bukur që unë dikur kam pas menduar të them mamës time që të shkruaj mbi këtë histori, sepse është në vërtet. Shiko, në Spanjë në vitet 35, 36, 37, 38, ka qenë në ato që quhet luftën civile spanjolle, që u bën midis qeverisë republikane dhe diktatorit Franco që bën gru shtetin atë kohë. Është shumë komplekse kjo historia e luftës civile spanjolle, por në mënyrë definitive, mamaja ime është nga verigu i Spanjës, nga zona ka lindur në Tolosa, Tolosa dikur ka qenë kryeqyteti i Vizcajës, edhe duke qenë në veri të Spanjës dhe ishte pjesa republikane e spanjollëve në gjatë luftës civile,
shumë fëmijë spanjol që ishin nga mosha 8 deri 11 vjeç, është mosha që ishte në Naimin atko në vitin 1937, ajo ka lindur në 26-ën. I marrin dhe i çojnë me në Itali, në më falni, në Francë, në Angli dhe në Rusi. Këta fëmijë, pjesa e fëmijëve që vajte në Francë dhe në Angli u kthyen kur mbaroi lufta civile, ndërsa pjesa e fëmijëve që vajte në Rusi dhe që takojnë në nëstime, nuk u kthyen ndetën sepse fitoi Franco, qeveria ruse ishte kundër qeverisë frankiste, nuk kishte marrëdhënie diplomatike në fillim. Dhe ata fëmijë ngelën një grup i madh, kanë ngelur shumë me qindra fëmijë spanjoll në Rusinë atëherë në Bashkimin Sovjetik. Nga vitet 50-ca, këta qeveria frankiste o qeveria Frankos lejon që të kthehen një pjesë të këtyre fëmijëve, por këta kishin mbaruar universitetet, në Naime mësoi rusisht, e mbaroi universitet, ishe nga spanjollët e para që kishte universitet. Mos harroni që në vitin 1953, kur nëna ime mbaroi universitetin në Spanjë, fëmijë gra me universitetin kishte megishta. Megishta dhe ishin shumë të njohura, domethënë që në universitetet ishin vetëm kryesisht vetëm për meshkujt, nuk ishin për femrat. Gjithë koncepti konservator i Spanjës. Kështu që në atë vit nëna ime i thonë që të kthehet, dhe ajo pyet, mirë, thotë, unë jam inxhinier, thotë, çfarë do bëj në Spanjë? Ato do punosh që të pastrosh shtëpit, sepse neve nuk kemi punë për inxhiniere femra, ishe inxhiniere tekstil. Atëherë nëna ime e vendosi definitivisht mos kthehet në Spanjë. Kishte njohur në Moskë gjatë studimeve babain tim, që babai im kishte vajtur nga Shqipëria në Moskë për të studiuar. Nga Berati? Jo, nga Tirana. Nga Tirana. Sepse është vërtet që ne jemi nga familja nga Berati, po babai në atë kohë jetonte në Tiranë. Edhe mund ta quash nga duar, domos kisha rëndsi. Ata ishin mbas lufte. Dhe baba i shkon për studime në Rusi dhe aty janë në të njëjtin fakultet me maman. Dhe në vitin 53, mamaja ime vendos që të 53-54, mos gabojem, të shkojnë në Shqipëri me babain tim dhe aty të krijojë jetën e saj, punonte në kombinatin Stalin, nëse keni dëgjuar ndonjëherë që ekzistonte në Tiranë. Unë po, i përkas brezi që e kujtoj. Edhe atje punonte inxhiniere në një nga fabrikat më të mëdhaja të tekstilit në Shqipëri. E deshi Shqipërinë, Margarita? Shumë. Thoshte një shprehje shumë të bukur që unë e kam thënë përsëri që Spanja, thoshte, është adeu im, Shqipëria është shtëpia ime. O, sa e mirë, e vërtet. Është një shprehje shumë e bukur dhe unë kur më thrasin në Berat para 2 vitesh për të më dhënë titullin e qytetarit nderit të Beratit, e përktheva këtë dhe thash që... Ke thënë viceversa, ma mërë mundja. Thash që Shqipëria është adeu im, Spanja është shtëpia ime. Po nëna ime ka dashur shumë Shqipërinë, ajo vdiq në moshë të kaluar 94 vjeç. Edhe jo, vdiq në Spanjë, vdiq këtu. Okay. Por gjithmonë deshte që të ktheheshe, të ktheheshe, të ktheheshe në Shqipëri, ta shikonte. Edhe moshën 90 vjeçare, jo unë mendoj që ishte ndoftare e fundit që ajo e pa Shqipërinë. Duke kërkuar bënda ato udhëtimet me avion, vinte kishte shumë dashuri. Po sa aktive dhe sa në formë. Interesante, Margarita. Basket, nëna ime është basket. Duhet dini që basket në Spanjë ka një karakteristikë, quhen si njerëzit më me karakter, dhe gratë baske quhen gratë me karakter shumë të fortë. Po që nga zgjidhja që ka bërë duket? Po, që ka vajtur. Më mbeti mendja pse nuk mendonte që nuk mjaftonte kombinimi tek ty për shemb? Si thoshe që kishim dalë të këqij, domethënë ndeshte më të mirë. Ktu ka bërë tipike si princ shqiptar. Ndeshte diçka më të mirë, po që mendoj që ajo ishte e gëzuar për të dy fëmijët, për mua dhe vllain tim, edhe por e thoshte gjithmonë këtë shprehje, janë disa gjëra që ma keni kujtuar tash, domethënë ajo që shartimet gjithmonë nxjerrin produkte më të mira. Edhe vajza juaj besoj është një produkt i mirë, falë. Është një produkt i mirë. Vajza ime është onkologe, bëres punon këtu me mua në institut, një pjesë të jetës saj e bën në institut, një pjesë e bën në një qendër tjetër, edhe punojmë bashkë. Ndërkohë që po më tregoje për mamin, për nënën Margaritën, po mendoja për këtë rolin e fatit, se sa ndikon në jetën tona. Pavarësisht aftësive, pavarësisht talentit, ndoshta edhe punës që bëjnë për të arritur diçka, fati ka rolin e vet. Ti nuk luan dot me të. Ai të çon të lënë në Rusi, pastaj të çon në Shqipëri. Ju ndërkohë, përveç talentit dhe aftësive tuaja si mjek, keni patur fat. Për shembull, tani unë dua ta tregojmë pak historinë në 1992-shin, kur në një spital në Spanjë mbërrin një grua aksidentuar. Aty qëllon një mjekroje që është shqiptar. E aksidentuara është motra e mbretit Felipe. Shiko,
Po po të thosha që unë këtë e kisha parë dikur në ëndër. Vërtet. Përpara se të ndodhte. Isha shumë kurioze që kisha parë dikur në ëndër që do të vinte një ditë dhe do të takoja vajzën e mbretit të Spanjës. Dhe një ditë, është histori shumë e bukur, do t'ja tregoj sepse kjo ka ndodhur në Barcelonë. Në Barcelonë ku unë studioja për neurokirurgjinë. Unë gjatë viteve 89-94 studioj për neurokirurgjinë në Barcelonë. Sa vjeç ishit? Isha 30 vjeç, pak a shumë, 30 vjeç, 28 vjeç, isha studioja për neurokirurgjinë në Barcelonë. Dhe isha roje, bëja studime dhe isha roje. Në atë kohë bëja roje 12 roje në muaj, sepse nga që isha i vetëm në Barcelonë, isha student i ri ose rezident, specializant i ri neurokirurgjisë, dhe isha të mësoja sa më shumë, dhe ishte behar, dhe bëja shumë roje. Dhe një dit, isha në katë e kishim atë neurokirurgji në Hospitalet Principe de Espanja, në Belvitë që quhet, spitali. Në katën e 9 që kisha unë domën e shërbimit të neurokirurgjisë, isha duke lexuar ose duke lexuar një diçka mjekësore, nuk e di, domethënë isha një diçka duke lexuar, isha duke në botën time, dhe më marrin telefon dhe më thon, "Kita më thot ajo infermiera e urgjencës, kemi këtu Kristina de Borbon de Borbon." Që ka goditur kokën, thot, ka një, si është, e më mirë, është, e po mirë, presin që i këtë. Edhe unë vazhdoj të ledzoj. Vazhdoj të ledzoj, edhe në basja 5 minuta dhe 6 minuta, më mera jo përsëri në telefon infermiera, por në vekë ishim shumë ardhën edhe, më thot, ishim, kalonim tërë ditën bashkë, më thot, dhe që thot, kita thot, ka ardhur princesha, thot, e Spanjës. Erda. E, jo, e thot, pa mirë, me letëm presi princesha, e thot, se janë pak i zënë. I thot, a i sepse unë kur nuk e mendoja që ishte princesha dhe poshtë. Në basja, 3-4 minuta më merë shefi rojës e spitalit. Thot, doktor Salabanda, më thot, qa po bënë atje si për këtu është montuar El Cristo, e thonë në spanjisht. Po pse i themun? Po tha, hajde këtu të shikosh, da që kam gjithë policët, radur, gazetat, gjithë këtu, po shta zbrit, më thot. Edhe unë me të vërtet zbrit, dhe atërë unë e kuptoj që me të vërtet, kisha arru princesha, po thosha, është drejshin ka princesha në një spital të Spanjës, këshu. Shkoj atje, dhe shikoj në një dom, policë, roje, njërë bu, edhe më fusi në një domë dhe shikoj një gocë, princesha Kristina, në atë kohë ka qenë një vajzë shumë e bukur e gjatë, një 9-10 ishte ajo e gjatë, në shikoj të zështrirë në një krevatin e urgjensës, që kishte një goditë në kohë, ato infermierë për mundoshin që të mbyllin plagët, edhe i tuf me njerëzit. Dhe unë atyre e mendove që ishe vërtet princesha dhe lafi parë që kam thënë. Mosaroni, isha një resident specializant që vije nga Shqipëria, shikoja princezën e Shqipërisë me tuf mjekësh atje, tash të gjithë njerëzit për jashtë. Lafi parë që tha, dhe të gjithë njerëzit që ishin atje, në sallë dolën të gjithë për jashtë. Ngela unë me princeshën, me infermierën dhe me doktor tjetër. Atëherë unë filloj ekzaminimin e pyet çfarë ka ndodhur, si që shteki mbyll plagën që kishte në kokë, kisha një dyshim për një koagul gjaku, i thash, "Shiko, do të rrim në spital 24 orë." Aman, tha, mos më lëk të në spital, tha, do të kesh gjithë shtypin, një kohë se mbrekullushme. Shiko, duhet dini një gjë që Bourbonve, që janë dinastia, nuk u flitet me tu, duhet të flasin gjithmonë me ju. Ata do të flasin ti me tu, ti. Ti duhet të arsyre me ju, është regull protokolar, dhe më thënë të gjithë duhet të arsyre me ju. Dhe jo mu drejtua mua me ti, edhe unë, në mënyrë imediate, u tërfilova të drejtoj me ti. Po ajo asë nuk bëri zë fare dhe filluam të bërim një diskutim me ti, se unë e ndjenja veten. Po doktori është zoti, doktor Kita, sa do princesha jo para shëndetit të saj? Unë e ndjenja veten superior, po me ndoni, në më thënë një, më stema të shprej një më, në më thënë specializante nga Shqipëria, kishe princetën e Spanjës si kishte atje. E shtruam në një, zbrazim një katë të tërë, edhe shtruam princeshën. Unë kisha në fakt një mjek spanjol që mbulon të rojën time, që ishte përgjesi rojës. Ajo ishte duke operuar në private, dhe nuk erdi fare. Ajo erdi duke, unë e merja në telefon dhe ajo së më përgjishe, merja shefin tim në telefon, ata së më përgjishin. Kërë që gjithë nga arkesa më mori mbreti në telefon. Ke idem se nuk përgjishin ata, apo? Nuk përgjishin, ata ishin punë tyre. Shkojmë të mbreti sa aty më përqeu, mbreti më mori në telefon, më mori princesha në telefon, më than, mbretresha, më thanë që ishte nevojshme të vinin ata, apo të mos vinin ata, unë i thaj që nuk ka nevoj, se princesha është mirë, më thanë të lutë, namë një me shumë thjeshtësi dhe me një komunikim të shkëllqyër. Keni mbetur miq me Kristina?
Ke raporte me? Unë mendoj që disa muaj ngelëm miq, sepse kaluam një natë bashkë, kemi kaluar një natë të dy, ajo në i dhomë të shtruar, unë isha e dikur më tur, kemi bërë muhabete, shumë gjëra me ata. Edhe të nesër më njëzë, kur një dash dalin nga spitali, më thotë, dëgjo, kita më tha. Mos më shoqëro deri tek spitali, deri tek dera ata se do të të marrin shpirtin gazetarët, tha. Me të drejtë. Ishte e lumtur princesha? Shumë. Ishte një kohë shumë e mirë. Është thjeshtësia mbretërore, thjeshtësia e Bourbonëve, kishim një komunikim dhe unë e ruajta sepse ajo për çdo shqetësim që kishte më merrte në telefon. I dhim te koka do merrte në telefon. Kishte një problem tjetër do merrte në telefon. Krijoi një lëvizje. Dhe pasaj më thot një ditë më thot, "Dgjoj thot, nuk dua të vi aty te spitali, thot, ke një spital privat?" I thot. I thash unë, "Alteta Real, sepse kështu quhet, se tani kaluam në raportet e Alteta Real." I thash unë, "Un jam një resident nga Shqipëria." Dita ajo domethënë, "Un s'kam një klinik private." Dhe pasaj ajo në mënyrë graduale filloi të largoheshe. Po dërgonim urime për vitin e ri, për Krishtlindjen dhe pasaj jeta na çoi në unë ktheva në Shqipëri. Aty humba kontakte kur u ktheva në Shqipëri, me ato humba totalisht. Pse u ktheve në Shqipëri? Ishte viti 94. Shiko, Shqipëria në vitin 94 pati një ndryshim pozitiv mbas gjithë atyre viteve që ishin të diktaturës, si gjithë pati një gëzim në Shqipëri. Shoqëria shqiptare në ato vite një shoqëri që pati një zhvillim intelektual, njerëzit që ishin deri asaj kohë të shtypur nga diktatura, të gjitha filloheshin të zhvillohen dhe më vjen një ditë mentor Petrela në një kongres që bëheshte në Barcelonë, e marrën në shtëpi, flet tek shtëpia ime në Barcelonë. Ndërrysh që në unë kam ndihmuar shumë shqiptarë që vinin atëherë në Barcelonë dhe flinë tek shtëpia ime, se kjo ishte shumë e njohur atëherë në Shqipëri. Edhe më thot menti, thot, kida to tajde, thot, sepse kemi nevojë për njerëz të përgatitur, gjërat kanë ndryshuar, vendi po zhvillohet, kështu që kemi nevojë për ty dhe unë vendosa të kthehem në Shqipëri. U ktheva në 94, pasaj definitivisht erdha në Spanjë në 2000. Pse vendoset ta lësh sërish Shqipërinë në 2000? Çfarë ndodhi që nuk të pëlqeu dhe more vendimin, a kishe një rrethan familjare, nuk e di. Shiko. Aroni që midis 94 dhe 2000 është 97 dhe 98. Po jo, nuk e harrojmë, unë e kam jetuar, kam qenë 70 vjeç. 97 dhe 98 ishin vite shumë të vështira. Pastaj unë kur erdha në Spanjë, njoha pjesën tjetër të familjes time. Njoha tezet e mia, njoha kushërinë e mirë të parë, njoha shpinë e gjyshit, njoha shpinë e dajave. Familja në nënës time kishte 7 fëmijë, do më të nënë kisha 2 daja dhe 4 teze, dhe kisha një tuf me kushërinë të parë. Në gjysmën tjetër të ndanë, shtu që është naturale për ju, pa. Dhe kjo ishte një drejtë që më buronte nga brëndësia e shpirtit tim. Më thonë kisha jetuar në Shqipëri, unë kam në Shqipëri historira shumë bukra, një jetë shumë komplekse, të vështirë, me historira të bukra, të vështira, të... Dhe mendova pasaj me gjithë presionin në 97-98, unë atyre isha konsul i Spanjës në Shqipëri, i përjetova shumë keqë, sidomos për të ardhme në fëmijës time, dhe u ktheva në Shqipëri, në Spanjë. Tani që e mendon në perspektiv pas 23 vjetësh i ngulur rezident në Madrid, çfarë ndjesie ke me Shqipërinë? Të zë ai malli në ditë caktuara? Të duket sikur një pjesë jote ja mbetet atje, ke ndonjëherë ndonjë peng? Unë mendoj që pjesa ime më e madhe ngelet në Shqipëri. Është shumë e çuditshme, domethënë unë mund të mos jem dakord me shumë gjëra të zhvillimit të jetës politike, shoqërore, të zhvillimit të vendit, të shumë gjërave në Shqipëri, por mendoj që kam shumë gjëra që lidhe me Shqipëri. Do të them një episod që më ka ndodhur para një 8 vjetëve, 9 vjetëve. Mua më zgjedhin presidentët disa shoqatave shkencore në Spanjë dhe është shumë e çuditshme siç më thotë një profesor i im që një emigrant, sepse unë fundit, shiko, unë në Shqipëri më quanin spanjolli, në Spanjë më quajnë shqiptari. Domethënë, është e çuditshme në Shqipëri më thrisin spanjolli, General Kurti që ishte shefi i neurokirurgjisë atëre, ose mentor Petrela, më thoshin spanjolli. Po bash. Kurse unë këtu vinja më thonë shqiptare kur isha këtu, domethënë, dhe kur unë u zgjodha nga spanjollët. Presidenti një shoqate shkencore shumë të rëndësishme të neurokirurgëve të Spanjës, më thotë ky profesori këtu, dhe është me origjin në Çifut ai. Më thotë kita ato, ke merito, më thotë, ke merita sepse është çuditshme që një emigrant të zgjidhet për të kryesuar një shoqatë shkencore të Spanjës. Po duat bëj një pyetje, thot, çfarë ke bërë për vendin tënd?
Ishte pyetje e drejtë. Shumë e drejtë dhe shumë e saktë. Dhe unë atko fillova të lidh shumë marrëdhëniet me me Shqipërinë, domethënë jo vetëm marrëdhëniet miqësore të shkollës, por fillova të punoj në Shqipëri, fillova të ndërtoj radiokirurgji në Shqipëri. Është një artikull që ka bërë doktor Petrella, profesor Petrella në neurosurgery që flet për domethënë për ndërtimin e neurokirurgjisë shqiptare dhe midis tjerave e bën atë që unë kam ndërtuar radiokirurgjinë në neurokirurgji. Nuk është e lehtë të ndërtosh një karrierë larg atdheut tënd, larg vendit tënd. Është shumë zoja me dy, më them unë gjithmonë. Është më e vështirë sa të kisha shumë zuar me 3 me 4. Me sa të duash, nuk sepse, është e lehtë. Shkoni duhet dini që në çdo vend që ti shkon, nëse nuk e bën shkollën e mesme, të paktën shkollën e lartë, e gjitha brenda këtij vendi që të kesh atë rrethin tënd miqësor. Ata shokte të universitetin e shumë e rëndësishme, të futesh në të çash në këtë rreth që kanë krijuar këta është shumë e vështirë. Mbeti shihuari. Por, ta thash, dhe më tënë që mua më quen në shqiptare. Dhe edhe pse këto janë vëndet europiane të zhvilluara, vëndet europiane të zhvilluara gjithmonë kanë atë rrethin e tyre shoqëror. Po, si ku do? Të futesh në rrethin e tyre shoqëror nuk është e thjesht. Në këtë pikpamje, Spanja është vend më i hapur. Është ngjashme Amerikën, nuk është Franca. Në Francë është shumë e vështirë të çash. Në Itali është shumë e vështirë të çash. Europa është pak e vështirë. Është shumë e vështirë, por duhet të kesh shiko, un jam nga të pakët njerëz që kanë medaljen e art akademist spanjolle të mjekësisë. Ma dha në vitin 2012, domethënë, po që Akademia Mbretërore e Spanjës të japi medaljen e art një shqiptari, ngush pak. Po këto janë raste të ralla. Ka shumë doktor nga Shqipëria, doktor Kita, që po largohen drejt Gjermanisë dhe vendeve tjera të zhvilluara. Është e drejta e çdo kujt të kërkojë një jetë më të mirë, po qoftë edhe të sprovojë veten e tij, ta sfidojë atë. Çfarë këshille ju jepni ju? E the shumë bukur. Unë do ta kthej në mënyrë tjetër. Nga Spanja ikin çdo vit 1700 mjek. Ku ikin? Ikin në Francë, në Angli, në Gjermani, në Zvicër, në Suedi, sepse kemi bërë një relacion në Fakultetin e Mjekësisë, kemi parë në universitet, 17.000 mjek kishin ikur për 10 vjet. Nga Spanja, domethënë unë bëj një mesatare 1700. Se ikin? Për roga më të mira, për kushte më të mira punës, dhe Spanja sot ka mungesë mjekësh, dhe është ajo që neve luftojmë që të kemi domethënë që ta rregullojmë këtë procesin e humbjes së mjekëve, sepse Spanja ka nevojë për mjek sot. Dhe çfarë po ndodh me Spanjën? Po na ikën mjekët spanjoll dhe ne po marrim mjek nga Amerika Latine. Sa është rroga e një mjeku në Spanjë? Po në një spital publik rroga e një mjeku me gjithë rrohet shkon afërsisht 3000 euro, 3200 euro. Domethënë po të bësh dhe punosh në orat mbasdite 3400 aty, nuk shkon më tepër. Si kanë jetën këtu mjekët, njerëzit e bluzave të bardha? Spanja ka një gjë të interesante që edhe pse rrogat i kanë të këtij niveli me 3000 euro në Spanjë jetohet shumë mirë. Domethënë që sepse ke shumë gjëra të mbuluara nga qeveria spanjolle, nga shteti, natyrisht që nuk bën një jetë luksi, por një jetë relativisht mirë, mund të kesh një shtëpi të mirë, mund të kesh një makinë, nëse punojnë të dy burrë e grua, të ardhët janë të mjaftueshme, nuk bën luks, por ke një jetë të rregulluar. Për mjekët dhe infermierët që duan të largohen nga Shqipëria, çfarë këshille u jep? Çfarë do t'u thoje? Të kenë parasysh çfarë i pret në një vend të huaj? Duhet durim, persistencë. Persistent duhet të jenë persistent. Në punët e tyre, duhet të jenë humilt, dhe më të jenë, kur fillon, kur futen një vënd të uaj, nuk duhet të jesh asë mëndi madhë, asë prepotent, e gjitha, po të jesh persistent, humilt dhe punëtor, gjithmonë qanë. Nuk e përqarë vitin e parë. Shiko, unë erdha në Spanjë në vitin 2000, dhe më duhet të jepja isha neurokirurg, punova gati 8 vjetë, 9 vjetë si ndihmës neurokirurg, dhe në vitin 2010, unë ja aprovimin e neurokirurgjisë, që për vitet me radhë nuk e kishe marrë asnjëri, unë e marr provimin e neurokirurgjisë dhe filloi të punoj si neurokirurg specialist. Kisha titullin e mjekut spanjoll që në vitin 1994-93 ku punoja në Barcelonë, por nuk kisha titullin e specialistit të neurokirurgjisë. Të marr titullin e specialistit të neurokirurgjisë është shumë e vështirë për mundeshën 10 vjet, 9 vjet që të bëja këtë gjë. Dhe mos harroni që unë isha neurokirurg në Shqipëri. Doktor Kita, si ja bëni ju mjekët për dhënë një lajm të keq? Shpresoj shumë jo si në gazetarët. Pyetje e vështirë. Fillojmë të japim me gjysmën të vërteta.
Shiko, një mjek, kur ndodhe për parë një të smurit rënd, gjithmonë duhet të paraprit se çfarë do ndodhe me këtë të smur. Në qovë se ti flet direkt me të smurin, gjithmonë të smurit ka një shprejë spanjollët, derisa ka jetë, ka shpresë. Dhe këtë gjë, neve ja transmitojmë të smurët. Sepse kjo është forma më e mirë për të transmituar të smurit atë që mund të ndodhe në të ardhmen. A ke konstatuar, më fal, doktor Kita, në një rast ku ka ndërhyrë Zoti, edhe kur ke parë që nuk ka asnjë shpresë, ke parë një ndryshim, ke parë ti në eksperiencën tënde? Kam pasur një rast të bukur. Keni kohë ta tregoj? Po, po, kemi kohë. Na e tregon rastin e bukur. Është para 6 vjetëve isha roje edhe këtu në neurokirurgji dhe isha në shtëpi se ishte roje lokalizuar. Më merre specializante që ishte roje, më thot, doktor më thot, ka ardhur një vajzë thot në amerikane, një studente që është në koma. E kanë bërë një aksident automobilistik, ajo ishte kishte dalë natën me shokët e shoqe dhe këto baret e Madridit, domethënë kur është behar, njerëzit dalin në rrugë, edhe duke pirë në trotuar, edhe duke lojtur në trotuar, dhe në një moment atje, një makinë merr përpara këtë gocën. Mbjen me këmbët e veta në spital, dhe aty në spital hyn në koma. Në spitalin, në Spital Clínico të Spanjës. Dhe edhe unë shkoj, më trasin për ta bërë dhe quhet ajo që quhet një kranotomi dhe kompresive. I është një pjesë të kockës, komplet, që të, sepse truri ku bën një aksident fillon të ketë një enjte të trurit dhe është ajo që shkakton vdekjen e trurit. Atëherë që të mos shkaktohet vdekja e trurit, i heshin një pjesë të kostën që trurin ta lësh të lirë. Ishte një vajzë re, 20 vjeçare. 19 duhet të ishte në atë kohë ajo goca. E kisha hequr një pjesë të kokës, është standardi i kirurgjisë që bëhet në të gjithë literaturën botërore, është standardi i kirurgjisë që bëhet, hiqet një pjesë e kokës, lihet që truri të çrëntet. Dhe ajo nuk ishte rekuperuar me këtë gjë. Edhe duke diskutuar me kolegët, tash shiko tash, unë do të jesh dhe pjesën tjetër të kockës. Ishte një gjë që s'e bër asnjëherë këtu, asnjëherë nuk e kishte bër këtë përpjekje, ishte diçka që nuk ishte shkruar në literaturë. Po unë ndodha për një situatë, o do bëj një diçka më tepër, në atë kohë kishin ardhur dhe prindrit nga Amerika. Ishin, jati ishte stomatolog, e shoqja ishte, jema ishte ekonomiste dhe i vllai, erdhi ambasadori amerikan, ishte një familje shumë e relacionuar në Shtetet Bashkuara të Amerikës, ishte familje e njohur, si duket, erdhi ambasadori edhe për historinë që ishte një student amerikane që kisha ardhur, edhe të gjithë ishte një impresion të jashtëzakonshëm, dhe aty jati konsultohet me kirurgët në Amerikë, ato i thonë që ajo është budallik. Dhe më thënë, bajza, nuk mund të bëjt kjo operacion, se është skandal, se është shu, neve nuk e kemi bërë. Edhe unë më thotë, më pyet, ajo jati për para se unë të futem në salë. Më thotë, si të duhet, dhe më shikojë temë, o do bëjt, ajo do vdesi, nuk e ka bërë asë njëri, thamë, unë do të bëj. Si me ndonë ti, ajo ngele, ngele, më thamë, po t'ishe bajza jote do të bëjnje? Unë të ashe po. Është një pyetje shumë e vështirë kur të pyesim po ti se vajza jote, nëna jote, babi yt, vllai yt, domethënë si do ta bëjnë dhe aty mjeku ndodhet në një pozitë shumë të vështirë. Unë thash, po ti shëmë asa ime do t'a bëjnë, atër e bëjnë, thot kjo. Fundëm në salë të operacionit, i eqë komplet pjesën tjetër të kafkës, e lë vetëm e i këtë pjesën sipër këtu, vetëm këtë pjesën sipër, kishe gjithë kafta, ishte jashtë dhe truri u shlirua. Truri u shlirua, ishte mbështjel truri me lëkurën, truri u shlirua, dhe e futëm në hipotermi, ja ullëm temperaturën e trurit, me atë ekipin anestezisve, mbajtëm gati 3 javë kështu në koma, dhe mbas 3 javë ajo gocë u zgjua. U zgjua totalisht. Totalisht. U zgjua totalisht, kaloi nga reanimacioni, shkoi në kat, ku ishte të neurokirurgjit, dhe pasaj unë do t'i vija kockën, sepse truri ishte jashtë. Në do t'i vija kockën që t'ishe të vëshë në pozicionin e vetë. Dhe për para se të bëj këtë operacion, ajo ishe shumë e friksuar. Shumë me friksuar se si do bëhesh operacioni. Dhe më thot, shiko thot, unë të dua si babajin tim të dytë, më thot. Edhe unë prej ka jashtëzakonisht shumë. Vendosja e kockës është një operacion po ashtu shumë i vështirë, sepse mund vendosë, ishin mësuar gjithë njerëzit vendosin kockën në një anë, po vendosin kockën nga të dy anët ishte shumë kompleks si operacion, sepse në të njëjtin kirurgji ti duhet të thesh kokën nga një krah edhe nga krahu tjetër. I vendosa të dy kockat.
ajo u bë shumë mirë, shumë shumë mirë, unë kam dërguar fotografit dhe i rifitoj të gjithë kapacitetet e saj. Sot jeton, mire bukur? Jeton në Chicago, ditin e kaluar mëftoj në Chicago, ne bajtëm familjarisht. Kjo dhe, është një histori mrekullie, unë e kuptoj. Dhe në këtë është, do të thosha që diku aty ka pasur, dhe më thënë, në zoti me gjithë se më pyet duhet këtë pasur diçka të bëjë atje. Do shta për mes jush, ka gjetur mënyrën. Që ka gjetur mënyrën, dhe ishte gjë më e bukur që më thotë kjo vajza, që shiko më thotë, baba, më thret baba, më shkruan më thotë, baba më thotë, unë nuk e di se kur të të më qoj në altar, më thotë, ti apo baba im? Ajo është shumë e prekur, është një gocë. Jo, po ka shumë të drejtë. Jetën e parë ne e marrim gjithë for granted, e marrim për të mirëqen. Po të dytën, e dyta është më e shtrenjtë, ajo ka jetën e dytë për jush. Unë mendoj që këtu më ndihmoi Zoti. Çfarë ndjen kur e prek trurin? Mund të jem pak më ndihmat? Po. Shiko, ne venerokirurgët themi që nuk kemi Zotë, po jemi semidios. Jemi gjysëm truri. Të prekësh trurin, është të prekësh gjithë instrumentet e jetës e një njeriut. Gjithë instrumentet, edhe këtë gishtën që unë po lëviz tashti, ka një qendër atje në tru që e komandon. Edhe këtë busqeshën që bëni juve, ka një qendër në tru që e komandon. Dhe unë po ta dëmtoj këtë qendër, atëherë ju nuk do të keni më busqeshe. Ndini që kam operuar një smur që ishte ruman, nga Rumania. Ajo fliste rumanisht edhe spanjisht. Edhe më duheshe t'i bëja një kirurgji të hapur, që bëjë dhe tonë në Tiranë që është sukses me të mëndaj, a këtu e bëjnë gjithë, e bëjnë specializantët. Dhe duhet bëja një kirurgji të hapur dhe ajo të fliste dhe unë duhet t'i isha tumorin. Në moment caktuar, shikoj që ajo nuk fliste spanjisht. Harë i spanjishtë? Harë i spanjishtë, po, se unë i kisha prekur zonën, ku ajo fliste spanjisht. Wow. Unë kisha kontroluar këtë zonë ku fliste spanjisht, a kisha kontroluar për para. Po në një moment caktuar, ai nuk fliste spanjisht, më fliste rumanisht. Çfarë hataje truri? Edhe unë ngela kështu, edhe po mendoja që domethënë që të se si ku ishte gabimi im, ku e bëra gabimi im që ai humbi spanjishtën dhe fliste rumanisht. Edhe e hoqa të morim, ai smuri doli mirë nga operacioni dhe mbas një dy javësh filloi të fliste spanjisht. Fantastike. Si mendon, doktor Kita, se ju jeni dhe oratore dhe i keni qef këto, bijem në dashuri me tru apo me zemër? Truri e urdhëron zemrën apo zemra truri? Truri e urdhëron zemrën, pa dyshim. Në çdo gjë që neve bëjmë dhe në shikimin që neve bëjmë, neve përcjellim impulse të caktuar. Shiko, truri është zemra, është ajo shprehje e zemrës, por zemra është një pompë. Asnjë gjë tjetër. Zemra është një pompë që shkon pompon gjakun, që shkon në pulmone, që shkon në tru, që shkon në gjithë qarkullimin e trurit. Asnjë gjë tjetër, është shumë e rëndësishme. Se kjo pompë mos funksionojë, shumë nuk funksionon në zemrën. Po neve mund të vëmë një pompë të jashtme. Po pra po se e kemi poetizuar shumë zemrën. E bëmë një pompë të jashtme kurse truri, jo. Truri është organi, truri është jashtëzakonisht kompleks. Ka elemente shumë komplekse. Truri është një organ me multi chips, me mira chips. Për çdo gjë është shumë komplekse. Neve sot e kësaj dite nuk e njohim akoma trurin. Nuk e njohim të vërtetën me trurin. Jemi duke studiuar, jemi duke parë, por nuk e njohim në thellësi. Nuk kemi arritur ta zbulojmë të tërë mekanizmet e funksionimit. Ende në fakt askush nuk e gjen përgjigjen e saktë për perfeksionin e neuronave, për perfeksionin e trurit ton. Si mund të ketë krijuar? Edhe për impulset. Pastaj kemi edhe diçka të mirë që truri edukohet. Ne kemi, domethënë, neve krijojmë. Në çfarë kuptim edukohet? Për shembull, mund të bëhemi inteligjent, mund të jo, bëhet truri pak më i zgjuar. Edukohet në funksionet motore, në funksionet e jetës së përditshme. Okay. Por inteligjenca është, këtë nuk e di. Inteligjenca është problemi i brendshëm që është atyre fijeve ndërlidhjeve që kanë midis korteksit edhe trurit. Po për shembull, neve lëvizim dhe flasim me dorën e djathtë, shkruajmë me dorën e djathtë. Neve unë kemi kapacitet që këtë të shkrim në dorën e djathtë, ta kthejmë në dorën e majtë. Domethënë ky është kapaciteti që ne mund ta edukojmë trurin. Sepse neve kemi një hemisferë që është hemisfera dominante, hemisfera kraut majt, dhe një hemisferë që hemisfera komplementare që është hemisfera kraut djath. A dalon një tru inteligjent nga një tru normal, mesatar, ignorant? Jo, dalohet një tru i nga përpunuar. Nga forma e kam fjallë. Po, dalohet një tru i përpunuar. Shiko, neve kemi disa cirkumbulacionet kortesët cerebrale. Sa më të shumë kortes cerebrale të kemi, aq më tepër inteligjent jemi. Sa më pak kortes cerebrale të kemi, aq më pak inteligjent jemi dhe kjo dallohet në njerëzit që kanë bërë
kur kanë hapur truret e njerëzve shumë të zhvilluar në botë, kanë parë që këta kanë tru me volum më të madh se normal dhe më me tepër cirkulacione. Ka gjeni truri? Truri i grave, truri i burrave? Jo, nuk ka. Nuk është se meshkujt kanë diçka tjetër në tru dhe gratë e kanë ndryshe? Nga ana funksionale kanë, por nga ana anatomike organike jo. E kuptoj. Jo, jo, është e njëjtë. Je natyrë optimiste. Ku po shkon mjekësia? Apo do të bëhet mjekësia shumë shpejt zgjidhja e të gjitha problemeve shëndetësore dhe a ka kura se gjithmonë janë këto teorit konspirative, doktor Kita, që është kura e kancerit, po nuk duan ta tregojnë? Shiko, mjekësia është zhvilluar jashtëzakonisht shumë në kohët e fundit. Neve po shkojmë drejt mjekësisë molekulare. Çfarë do thotë mjekësia molekulare? Neve po fillojmë, ne studiojmë në të gjitha sëmundjet në nivel të geneve, në nivel të molekulës, dhe tani neve nuk shkojmë, trajtimet tani nuk bëhen në bazë të asaj që duket nga sëmundja. Për shembull, gripi po marrë shumë thjesht duket me temperaturë, me rrufe, me të gjitha, dhe neve çfarë japim? Japim aspirin, japim analgin, japim ibuprofen për të ulur. Kjo është ajo që është ti shef në sëmundje. Tani ne kemi filluar të luftojmë gripin jo në shfaqjen e tij, por në burimin e tij. Në çertë nivelit gjenetik, në qemenin celular, të virusit, si futet virusit, të ndalojmë futen e këti virusit, edhe të studojmë këtë kanceri. Për 10 vjetë, unë besoj do të arri si kirurg, ne vendofta nuk do të operojmë tumore maligne, sepse këto tumore maligne neve do të trajtojmë me kime, se jemi futur në nivel të qelizor. Të gjitha trajtimet që neve po bëjmë tashti, i quajmë trajtime minimamente invazive. Kjo gjë duhet shkojë edhe në Shqipëri, se nuk ka arritur akoma. Në Shqipëri është bëhet mjekësia standarde. Neve unë, atë një nga gjërat e bukura që pashë në Spanjë është se si zhvillohet mjekësia me ritme shumë më të shpejta se sa zhvillohet në vendin tonë për X, Z, Y, raton. Por neve kemi bajtur drejt mjekësisë minimamente invazive. Për shumë, unë kam një nga teknologjit më të përparuar në borë për trajtimin e sëmundjeve të trurit, që është një teknologji që quhet TAPEX. Çfarë bëjun me atë? Unë bëj të njëjtin funksion që bën kirurgjia, por pa e hapur kokën. Domethënë, unë mund të zhduk një metastaz të trurit pa e hapur kokën. E zhduk. E jashtë zakonshme. Domethënë, e zhduk, nuk them që jo gjysma, jo ngjelë, jo, e zhduk një metastaz të trurit pa hapur kokën. Mund të zhduk një malformacion. Kur flasë e zhduk, do më thënë që të mos jetë më në malformacion, që mos ta shofësh më, pikërisht me të teknikë për para gjitha operoheshin. Do më thënë që kemi arritur në këtë fasë që shumë sëmundje, që diri tani kishë një tretim standart, analgin, aspirin, kortizonik, nuk e disa gjëra, kirurgji, dhe për 10 vjetë unë mendoj që të mundet malignje, që të gjithë malignitetit kancerit, do të rajtojt në nivel celular, super line. Edhe nuk do të bëhet, nuk do të trajtohet as me kirurgji dhe as me trajtime standarde. A keni frikë nga sëmundjet ju? Kam. Nga cila për shembull më shumë? Po, një sëmundje që e ke të marr. Nga demencën. Demenca është sëmundja që unë kam më tepër frikë sepse demenca është të kesh një njerëz që jeton, por nuk arsyeton. Dhe më të rëshin njëri patru, është një që një patru dhe neve nga karakterizohen nga kafshët që është a e arsuetimit. Ka një mënyrë për ta parandaluar? Po punojmë edhe për këtë. Ka studime, unë kam një kolegën time që merrem me studime për ndalimin e demencës edhe të sëmundjeve të trurit dhe po punojmë edhe për këtë që mund të ndalojmë në nivel cilëzor. Çfarë pasion është ke, doktor Kita? Për vetë t'i japësh makinës shpejt. Muzika, më pëlqen muzika, më pëlqen muzika latine, më pëlqen të kërcej muzikën latine, më pëlqen muzika klasike dhe më pëlqen të udhtoj. Jam i apasionuar mbas detit. Deti është dëshira ime e madhe, më pëlqen shumë të ikë në barkun, kam shumë miq që kanë anije. Unë jetoj këtu në qendër Madridi, por kam një shtëpi që është në Alicante dhe sa çojmë në mëngjes gjithmonë shikoj detin, kam detin më përballë. Domethënë do ikë javën tjetër, do ikë atje për shembull. Për shembull edhe Semana Santës. Intervistën e së ardhmes të vim ta bëjmë në Alicante. Duhet na kështuar atje buz detit. Shumë e bukur, shumë e bukur. Gjë shumë e bukur. Shumë faleminderit doktor Kita. Ishte një bisedë me muzikë, do thoja. Siç na ka nisur ky udhtim në Madrid. Faleminderit juve.